një pyetje që ndoshta është koha e tillë, koha e dimrit, edhe unë do ta quaja pyetja e javës. Pyetja që mund të jetë përsërit në forma të ndryshme në më shumë se disa raste. Për këtë arsye, po e lexojmë këtë pyetje, po thash janë shumë pyetje që kanë ardhur në këtë kuptim. Falja e sabaut përpara kohe për shkak të punës. Njëri thotë fillo punën në orën 6 dhe ne dalim nga shtëpia në orën 5. A bën thotë ky që kam unë përpara që të falim nafile e mos të falim sabahun, pra të falim shumë nafile me që s'falim dot sabahun. Nërsa një tjetër nga Zvicra thotë a mund të falë sabahun para kohës duke qenë se falë dot në kohë. Kështu kanë ardhur disa pyetje. Përgjigja për këtë pyetje është çështja e namazit është punë e Zotit. Nuk ka hoxh dhe nuk ka mufti mbi sipërfaqen e tokës që të bëjë negociata për këtë punë. Nëse gjeni një hoxh që bën negociata apo mufti që gjen hapësirë për të bërë negociata në çështjet e namazit, dijeni se këtu ka një problem shumë të madh. Allahu ka thënë në Kur'an inna salata kanat alel mu'minina kitaba mawquta, namazi është bërë obligim në kohë të caktuar, në kohë të caktuar. Kështu që sabahu, po nuk u fal në kohë vet, nuk quhet sabah. Dreka, po nuk u fal në kohë vet, nuk quhet më drek. Akshami, po nuk u fal në kohë vet, nuk quhet më aksham. Ikindia, po nuk u fal në kohë vet, quhet më ikindia, dhe kështu të gjitha namazet. Dhe se nuk kanë fen ton, falje para kohë apo falje mbas kohë, përveç situatave dhe rasteve të përcaktuara prapë nga feja, që do të thotë kur je udhëtar, mund t'i bashkosh edhe para kohë drekën me ikindin, i fal të dyja në kohët drekës, akshamin me jacin, i fal të dyja në kohët akshamin, në rast udhëtimi, në rast smundje, në rast lufte, kur njëri është në haxh. Për këto ka argument. Kur është ftohtë imam dhe imami e sheft arsyeshme, kur është shi, imami e sheft arsyeshme. Gjë tjetër nuk kanë fenë tonë dhe një tolerancë tjetër. Për çfarë bëjmë ne, lind pyetja tani. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Omen yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Cili do që Zoti të friksohet, do t'ia çeli Zoti rrugën. Për neve kërkohet për nesh që t'i friksohemi Zotit dhe Zotit na japi zgjidhjen. Pra, ta mendojmë namazin si gjën më të rëndësishme për cilën nuk ka negociat. Për sabahu nuk ka negociat, atëherë duhet me gjetë ne zgjidhjen. A se shkon më herët në punë që të gjej orari fiks i namazit në punë e pastaj ta falësh? Apo se falë në formë apo një mënyrë x të caktume apo y të caktume, e rëndësishme namazit duhet falë në kohë. Nuk ka tolerancë. Dhe këshillë për hatër të Zotit, mos i vini hoxhallart, si më thënë, në siklet në këto pyetje, sepse nuk ka hoxhë me sipërfaqen e tokës që t'japi fetva për këtë punë. Dhe se kjo është çështje për cilën nuk ka tolerancë. Mund të ndodhë ndonjëherë që njëri të bashkojë drekë me ikindin për arsye të punës, për nxënësi, për shkak të provimeve, okay, s'ka problem. Po e që të bëhet rrugë. Se këtu nuk po bëhet fjalë tani për i saba që unë mund ta fal në makinë duke ecë rrugës për shembull. Apo për një saba që ta fal në fund kohës, apo për një saba që ta fal në fillim të kohës. Në të gjitha rastet pyetjet që kanë ardhur janë jashtë kohe plotësisht. Jashtë kohe plotësisht. Ska hapësirë. Është e pa mundur gjesh hoxh mbi sipërfaqen e tokës që t'japi fetva për këtë punë.